Kemi filluar të flasim për Ademin a.s. dhe disa fazat të krijimit të ti dhe një tentativ të iblisit, të shejtanit, i cili u mallkua për shkak të njeriut që të përdor disa mekanizma, disa armë në luftën e ti kundër njeriut. Dhe këto ishin të përmendura në surën El-Isra, jeti 61, 62, 63, 64 dhe 65, ku shumicën për tyre ne e sharuam në mësimin e fundit, ngeli edhe një gjë e fundit. Ato ishin premtimet e shejtanit. Allahu i madhreshëm në këto ajete thot kështu: "Wa idh kulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis qala asjudu liman khalaqta tina." Kur ne i tham malaçeve bini sejdë kah Ademi, e të gjithë ato ranë në sejdë përveç iblisit, i cili tha ati bëj sejdë ati që ti e ke krijuar nga balta. Kjo është fillimi i këtij rrëfimi. Pastaj tha: "Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta 'alayya?" O Zot, këtë krijesë që ti e nderove më shumë se mua, "la'in akhartani ila yawm al-qiyamati," nëse më jep afat dendit në kiametit, do shohësh se un la'ahtanikan dhurriyatahu illa qalila. Shumicën e pasardhësve të ti do t'i fust në zgjedh përveç një pakice. I tha Allahu: "Idhhab faman tabi'aka minhum," shko, bëje punën tonë. "Faman tabi'aka minhum," kush do të pason prej tyre ty, "fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an nufura," do mjafton xhehenemi si ndëshkim për të gjithë ju. Ndëshkim i plot. Pastaj tha: "Wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika," e ti mashtroh këndush me zërin tan, "wajlib alehim bi khaylika wa rajlika," merr me vete ushtrin ton, qofshin ata këmbësori apo kalorësi, "wa sharikhum fil amwali wal aulad," merr pjesë në pasurinë edhe fëmijët e tyre, "wa'iduhum," dhe jepu premtime atyre, "wama ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura," por du të adin njerëzit se shejtani përveç mashtrimit nuk premton gjë tjetër. Edhe pas e tha: "Inna ibadi lejse leka alehim sultanun, wa kefa bi rabbike wakila," dije se robët e mi nuk do të kesh pushtet në bita, dhe se Allahu i madhrishëm, subhanahu wa ta'ala, është ai i cili mjafton me qenë mbështetës i ynë, ose na ti mbështetemi madhnisë të ti, subhanahu wa ta'ala. Edhe na përmendëm, dhe thot, gjitha mekanizma që i përdorë shejtani, armë që i ka në dispozicion, dhe që ne vazhdimisht i shohim ato qartë në jetën tonë të përdishme, se si çka ndodh me njerëzit në përgjithësi, dhe si kjo gjendje që i gjendemi ne sot, shifet qartë, dhe thot, inkuadrimi, invazioni i shejtanit në jetën tonë personale dhe në atë kolektive, në format të ndryshme. Dhe ishte e fundit pjesëmarrja e tij në pasurinë tonë dhe në familjet tona, e përmendën punën e pasurisë, e fitojmë me haram, e harxojmë haram, me këtë do thot japim hapësirë shejtanit me marr pjesë në këtë pasuri dhe në fëmijët e tonë që fatkeqësisht edhe në marrëdhëniet intime kur besimtarët po flasë për besimtarët, e të mos flasë për tjerët, harrojnë të thënë bismillah në fillim të marrëdhënieve intime, atëra jepet hapësira shejtanit të mallkuar që edhe ai të ketë pjesë në dhotështimin e fëmijëve të ri. Gjithashtu pastaj ndikimi i tij që fëmijët e tonë mos jenë të udhëzuar, të jenë të lajthitur, devijuar me të gjitha mekanizmet që ai përdor, dhe kjo është njëra prej pjesëmarrjes së shejtanit tek fëmijët e tonë. Andaj devijimi, lajthitja e tyre i bën fëmijët e tonë
ushtar të shejtanit, i bën sklever të shejtanit, i bën shërbetor të shejtanit, dhe besoj që shumica për juve kanë dëgjuar, edhe pse kohën e fundit pak është disi është zhduk si fenomen dhe është hesht si problematik, mirë po, pra disa viteve ishte trend satanistat, adhuruesit e djallit, adhuruesit e djallit, e shejtanit, e satanës. Normalisht të gjithë ata që nuk adhurojnë Allahun dhe Xhelal, adhurojnë djallin në forma të ndryshme, qoftë nëpërmjet idhujve, statujave, figurave e kështu me radhë, sepse Allahu i madhrishëm kështu e ka nda botën, do thonë, ose adhuruesi Allahut ose adhuruesi tagutit. Dhe çdo gjë që adhurohet veç Allahut është tagut, dhe normalisht shejtani është, iblisi është koka e këtij tagutit që i nxit njerëzit të adhurojnë çdo gjë tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe erën të e fundit, premtimet. Premtimet e shejtanit që jep insanit. Maharët me pasfol për premtim, edhe thyrjet premtimit do ta kishim vështirë ta kuptojmë, ta perceptojmë si fenomen. Pse? Sepse burrëria ka qenë shumë e madhe. Dhe njerëzit kanë hezitu të premtojnë. Pse? Sepse e kanë kuptu shumë mirë dhe shumë qartë se po që se premtuan, atër fjales duhet me ndetë në basë. Edhe ndodhë që ka ndodhë, dëmtohesh që ka dëmtohesh, mirë po fjales i rinë në basë. Kjo ka qenë filozofia asaj që njëhet të ne shqiptarët si besë. Besë e dhënë, premtim i dhënë. Edhe normalisht kjo, fillesën, originën, zanafillën, besa, e ka në mes kujt dhe kujt. Mes shpirtit ton dhe krijuesit të ti, Allahu Dhul Gjelal. Këtu fillon lidhja e parë dhe beslidhja e parë. Kur Allahu i krijon shpirtrat, dhe u thot, elestu bi rabbikum, a nuk jam unë Zoti juaj, të gjithë shpirtrat njerëzit i than, bela, gjithë sesit, je Zoti jon, shahita në këtë e dëshmojnë. Edhe kjo është beslidhja e parë, që e bën njeriu me krijuesin e vetë. Edhe në bazë të kësaj beslidhje, pastaj vazhdojnë edhe beslidhje tjera. E tash, tani shqiptarët, besa është një tipar, një karakter, një virtyt moral i njohur anë mban botës për shqiptarët. Edhe kur shifen sot shqiptarët se sa të pabes janë, atë parashtot dilema. Pse janë njohur shqiptarët me bes kur sot rall ka njerëz që kanë bes? Edhe normalisht dikush mundohet me shtrembru një fakt se thot dikush për tentu të nënçmon gjithë kombin shqiptar, se për shkak të mungesës së besës është spikat besa, dhe kjo nuk është e sakt, gjithë sese nuk është e sakt. Për kundazi, për shkak të pranisë së besës në jetën e tyre, dhe tregimet të shumë të historike që e dëshmëjnë një gjëtë të tilë, ku njeriu për shkak fjallës së dhënë, dhe mbrojtjes asaj fjallë ka qeni gatshëm, të shkatëron jetën e ti, biznesin e ti, familjen e ti dhe shumë gjëra, do të ti rrezikon vetëm e vetëm të rinë fjalës së dhënë besnik. Andaj me premtu edhe mos me realizu ka qenë kalumen e pakuptueshme. Kush ne ka vënë neve të lehtë me kuptu këtë hile që e përdor shejtani me insanin kohrat e fundit, dekadat e fundit? Partitë politike. Ne e kanë bo shumë të letë me kuptu këtë që ka thonë Allahu për shejtani. Sepse ata, të këveprimi politik, fatkesisht, edhe pse veprimi politik është dy loje. Veprimi politik fetar, edhe veprimi politik jo fetar, gjallëzor. Veprimi politik fetar është, dhe thotë, punojmë, dhe japim kontribut, angazhojemi për të shërbi shoqërinë tonë, që ata ta kenë më lehtë adhurimin e Allahut
dhe zhvillimin e jetës mbi tokë. Kjo në gjuhë në fesut e sijase shërëia, politikë fetare. Dhe është përmendë, më dhëtë e ne muslimanët që herë dhe shekullën e 3, 4, të hijretit, ulema tonë kanë shkujti libra mbi politikën fetare. Hala, pa u themelu dhe më thonë, ky sistem bashkohor i zhvillimit politikë. Alet, atër hala ku ka pas perandurie dhe s'ka pas as ligje, as kushtetuta, po kanë vepru dhe më thonë perandorët dhe mbretrit si pas tekeve dhe dëshirave të tyre. Atër në islam dhe më thonë është ndërtu një sistem i zhvillimit të jetës konform mësimeve të Zotit dhe me qëllim që njerëzve të aleton adhurimin Allahut dhe shërbimin e njëri tjetërit. Andaj për nga meri së Allahu alë të shka tha, ewelu mensase nas el embja, të parët që kanë qeveris njerëzit janë për nga mërë të Zotit. Fjala sijase, sase, në gjurë në arabe, dhe më dhëmë për hertë parë është përmen në këtë hadith për nga meri së Allahu alë të shka. Dhe kështu kur janë qeveris popujt për nga mërëve të Zotit, apo njerëzve që kanë ndjekë rrugën dhe udhëzimet e tija, atër është përdor politikë fetare, e cila të ka qenë e drejtë, transparente, e sinqertë dhe e dobishme. E jashtë da kësaj, ta që kemi, do thotë, veprimi politikë djallëzor, e aty premtimi i dhanë është premtim buri, premtim besimtari, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot ayatul munafiqi 3, shenjë e munafikit janë 3 gjëra: idha hadatha kadhiba, kur flet rren, gënjen; wa idha wa'ada akhlaf, kur premton e fen premtimin, nuk e mban premtimin; wa idha ahada ghadar, kur bën marrëveshje e tradhton marrëveshjen. Shikoni, gënjen, se mban premtimin, edhe e then marrëveshje. Shenjë munafikut. Kështu që besimtari zgudzon ta bën asnjërin prej këtyre. Përndryshe, rradhitet në mesin e hipokritëve, munafikëve në gjuhën e fesë. Edhe andaj, muslimanët e parë kanë dhënë shembuj të shumë të sinqeritetit, të besnikërisë, të amanetit, të përmbushjes së marrëveshjeve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka kushtuar marrëveshje Hudejbis me dinjitet, marrëveshjet me dëbim të besimtarëve, para mendon se ka qenë e vështirë. Vishin besimtarët nga Mekka në Medinë me tauhid, e i kthen te Muhamedi dhe thënë, "Vallahi s'mund mi pranu, pse kemi marrëveshje me ka? Me idhujtarët e Mekës, me ata që i luftonin muslimanët. Zguzojmë ju pranu, kam marrëveshje që mësë me u pranë." E qka të bëjmë na? Gjendën e. E shkun ata u këthim, nuk jenë në Medine, nuk shkun të pejgamberi, nuk i pranoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e u mbledh që ata në mes Mekës dhe Medines, rrëth detit atje. E bënë një kamp ata. Jetoshin vetë musliman, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte drejt me i pranun Medine, se marrëveshje. Shikoni çfarë marrveshje, çfarë zbatimi të marrveshjes, e cila ishte e dëmshme për një grumbull të besimtarëve. Mirë po, marrveshja është marrveshje. Asnjë marrveshje nuk është e lehtë, ama kur të bëhet marrveshja duhet më përmbajt asaj. Edhe për këtë shkak, sot nëse don me qenë besimtar i vërtet, atëherë duhesh të jesh shumë i vëmendshëm në këto tre çështje. Mo një hadith ka 4 dhe 4-ta, cila është? Ha, a i kujtohet? Dhe kur polemizon, debaton, vajda, kur armiqson, kur hasmon, vajda khasëme, në fëgjër, pëllëset. Nuk din me majt vetën, nuk din me majt, nuk ka kontrol në bi vetën, nuk din me majt mesin. Pëllëset, ka dalë me burë, ka dalë, nga të debatu, nga të bisedu, nga të edhe hasmija, si dhe mos fatkecisht, dy besimtarë, me bëtë kuptimet të ndryshme në bifejnë. Po dalimet janë të parënsishme, janë ansore, nuk janë bazike. Asi armisie të madhe kanë me zvete, kur debatojnë për qështjen në cilën kanë ata mos marveshe,
atë shumë janë të vrasht, atë shumë janë të egr, atë shumë janë të ashpër, nuk e durën njëri tjetrin. Ta më mësosët ai debat i vrasht, mes tyre dy besimtarve që kanë pikpamjet e ndryshme për një çështje, po edhe qoftë çështje bazike e fesë, takohen me një jo besimtar që dallon në të gjitha çështjet e fesë me atë cilët mirë, ka kulturë, ka bonton, ka butësi. E tash themi, subhanallah, kusht na mëson neve këtë ashpërsi me besimtarët e këtë elegancë e butësi me jo besimtarët? Allahu? Hasha wa kella, asesi. Asesi. Për kundrazi, Allahu neve tha qka? E dhilletin ala në mu'minin. Të përullun, jo dëbut, të përullun. Që më thonë ju përull? Me ullë koko, me thonë, godita më qafti mu, ti vlavi jem je. Ti e vlavi jem, ani se kina mos marveshe në me ti. Lë tjenë mos marveshe cilës do nivel. Vlavi jem je, unë e përulli koko në te me para te je. A i zetin, alë kafin, ama krenar, kashi, armiku të ti të vërtit. Këtan, këse kemi problem në, pra që këtan, nëse do në me di, dikush për neve, a jemi në besimtar, a këta katër kategori, katër veti, duhet i shojmë, a i kemi, zoti, në rujtë të mos i kemi. Kër flasim a gënje, kër premtojmë, a e mbajmë premtimin, kër bëjmë marveshe, e zbatojmë marveshen, dhe kër kemi hasmi me diken, jemi të matur edhe të drejtë me te. Pse se nefë si është i keqë, nefë si është i egrë, nefë si është hajnë, nefë si jemi e joti, se cilë për neve. Edhe të jenë më një bisedë, më një debatë, me qëllim të triumfimit të vërtetës. Pse se unë e logaritë atë se ai ka gabuar në çështjet e besimit dhe në çështjet e zbatimit të adhurimeve, ibadeteve. Unë, ashtu kam besu. Edhe debati jem me te ka fillu nga kjo piknisje. Dhe synimi jem në atë debat me te ka qenë qka? Dëshira për triumfu e vërteta. Mi për kur ai më replikoj, dhe kur ai soli argumente, dhe kur ai më kundërshtoj, tani erdhi shejtani dhe më ndroi në jetën. Tani më nuk është një, si ka mundësi ai hoxhi i ri, ai xhamati i ri, ai më mëmëzon ngusht, ai më mëmshtet për muri, ai më demantu, ai më repliku mu, ai ku... E tash fillon shejtani me punu me në jetën tëmë. Tani më në jetë jem nuk është dëshira për triumfu e vërteta. Po dëshira për triumfu kush? Egoja ime. Edhe andaj hasmit që i prodhon debati jo i sinqert mes besimtarve krijon hasmi personale. Edhe ma tasht une zdi më unal kur të nisi me tentu me nënshmu, me tentu me devalvu, me tentu me përbu, me tentu me përbuz, ma une eshti jën dhe po 7 pal tok të poshtë. Selama në kur gjonë prej ti me konë bitof. Do ta fusë në dhe që e kur mas më e me dalë për dhe josë. Edhe kjo është hasmi, dhe më kjo është përcitje në hasmi. Ka dalë për bursë, së bua nami. Ndo shta nga bëjnë shprejhe, ndo shta nga bëjnë mënyrë, ndo shta, jepi arsuja. Edhe ti vazhda me butësin të ndë. Po e shef sa e është me të vërtit ignorantë, qka është porosia e Kur'anit, si duhet cilimi me të tilët, nësaj se vlen, se meriton bisedën me te, dhe bëtën të qka, o arit anil gjahilim, këtheja shpinën, këtheja shpinën, s'ki shka meresh me te, s'ki nevoj as me nënshmu, as me përbuz, as me ofendu, s'ki nevoj hiq mu marrë me te. Wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna ala al-ardhi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hatza. Si me frekvenca të njëjta. S'ki nevojë ti as me ndyt gojen, as me ndyt terbijen, s'ki nevojë. E man vetë nalt me krenarin e hakut edhe argumentit, s'ki nevojë ti as me e ullë vetën të ndërët, bisedojsh në mënyrë banale me njerëzit që
i kanë provokim, i kanë me paragjukim, i kanë me prapavi, i kanë kështu më radhë. E t'i kthejmë tash, pse sot e kemi malet të kuptojmë këtë përshkrim që Allahu ja bën shejtanit dhe pretendimet të tij. Për shkak se sot në formën e veprimit politik është rregull. Cili është rregulli? Rrej, derisa rrenat t'jetë bindëse për njerëzit. Edhe derisa njerëzit t'u e ditë se po u ofrohet rrena gënjeshtra prej liderëve politikë, ata i duart të kasin njërë frenetike, edhe i japin bështetje dhe përkrahje, edhe pse jetë e tyre vazhdojnë t'jetë në kushte afrikane, dhe të kushte mungesë zhvillimit bazik, pa maj i beson gënjeshtrave të liderit të ti politikë, sepse dhe të kjo është mënyrë që si e përdor shejtani në komunikimin e ti me njerëzit, dhe këtë taktik, fatkeqësisht e kanë marrë dhe disa politikanë tashmës i përgjithsojmë gjithë, edhe ata e veprojnë njëtën, jep premtime. Po a do të realizot, s'ka lidha realizot, më nësi ti premto. Ua e duhum, jep premtime, ua ma je i duhum u shejtanu illa gurura, ama djeni se krejt ato premtime që jep shejtanin, ato janë premtime boshe, janë mashtrime. Jep premtime boshe dhe jep shpresat rrenshme. Edhe ky Ballkan, konkretisht, 3 dekada, 1991, 2021, rafsh 3 dekada. Janë stërngop, janë mbush me gënjeshtra të llojeve të ndryshme. Me marrë e me i rendit premtimet që janë dhënë, premtimet elektorale, para zgjedhjeve, pi fillimit pavarësisë këtij shtetit, e deri tash në zgjedhjet e fundit lokale që do të mbahen në këtë vend, Allahu e din se çka është premtu. Do thotë sigurisht premtime që ndoshta dikush as ëndër s'ka mujtë mi ëndru. Edhe kur ti marr ato premtime me një anë, që janë sigurisht janë me mija dhe dhjetra mija, edhe qef se çka është realizuar për asaj, të ta kupton se dhe më thonë, dhe ta kupton shumë qartë këtë ajet. E nësë dhe ta kupton se çka dhe më thonë premtim i shejtanit. Se kjere shejtani nuk ka jetue, sa ka jetu shejtani? Ha? Ha? Po janë me mija vite. Si pas këpimve, dhe thot, arkeologëve dhe antropologëve, me miliona vite. Edhe deri kur ka me jetu? Deri para se me ndodhë kja me jetu, si që përmendam në desit e kalume. Dhe thot, janë pytje një kohë shumë e gjatë. A u ka lodhaj të dhonë premtime të rrenshme? A lodhë është? Si u ka lodhaj, edhe s'lodhet. Pse? Se me premtu diçka që zvohot, nuk lodhë. Laf, ma betë, për premto. Andë i thanë, qysh me dalë me premtu? Po thotë ti, pse a ki me bo? Jo, e po premto. Së është zamet gëbun, ti dilë full. Ama nesër kanë me më thonë, ziko, po, ajtë se nesër kemi dhonë premtim tjetër. Po edhe ashtë kemi bo, po s'ka gale, se masën e kemi dhonë premtim tjetër. Dhe kështu vazhdojt në premtime, dhe premtim me dhonë nuk është punë e vështirë, për kë? Për atë që nuk është i sinqertë. Për atë që nuk ka besë. Këtë duhet të thejë, pse ka mbet besat e shqiptarë, sepse edukata islame, e cila është gëdhen të kata si karakter, i ka ba ta të besës. Këtë hadith që e përmenda, dhe më thonë. Se kur premton, e mban premtimin. Edhe andaj, duhet të thejë, pse besa si një virtyt të i masë i qmushëm të shqiptarët, është e vërtet për shkak të edukimit fetar që e kam pasë besimtarët. Dje, jo më larkë, dje isha në patishkarek të gjamia, kam bo një gjamit mrekullushme. Edhe atit, një mektebe kam bo dhe një qeshëm. Qeshma në emër të hoxës që kishte shërvyu atje për 1912 dhe 1964. 42 vjetë. A? 52 vjetë, po. Edhe po më thotë, hoxë që ishte aty,
Tha, thash, unë e mendova maskarat dëshmorë, dhe se, tha, jo, tha, deri ditën që është fut alkoholi në borë gjamis, a i ka shërbin, momentin që është fut alkoholi në borë gjamis, e kishte pasë në borë gjamis, tani që është obori gjamis, atër kishte qenë shpije hoxës edhe dyqani, a fshati kishte pasë edhe musliman edhe krishter. Edhe kishin shtin dyqan në borë gjamis alkohol. Tha, në momentin që është i alkoholi, a i ka marë dytë jam të vetë, edhe i ka thonë gruës, bënë hazër, ecen. Sërimo në këto. Ska më bere qëtë të. A kuptan, kjo 1964-ën, nuk është 1900-ën, nuk është 1800-ën, kur ka qenë imani dhe burnia më e madhe, 1964-ën komunizën. Momenti që është shkel qenëtëria e gjamis, edhe ai si hoqë, s'ka mujtë me nalë, edhe këpse ka pas një loj logike edhe arsuetimi, sepse ka pas edhe jo musliman në të fshatë, a kuptan? Ama hoqëa ka qenë parimor, principial. Ka thonë përderi sa u fut alkoholin në borë gjamis, s'ka më këtu me ndetë. Edhe ka morë fëmijët edhe grunë edhe është shprëngur për fshatit. Që kjo është burni? A ka pas garancë për të ardhmen e tij? S'ka pas garancë. Ku ka me shku, ku ka me jetu, ku ka me fitu pagën e tij? S'ka pas, ku një farë garancë. Pas është me rëndësi më kjo. Është me rëndësi parimi. Është me rëndësi shenjtëria e fesë, është me rëndësi pozitë e ti si hoqë, sa ka vend, sa ka autoritet a i hoqë nga të vend që dikush më sengon se e, ka dhe se kjo është të vori gjamis, pa marë parasysh se ka dhe jo musliman këtë shatë, këtë dyqan, s'guzon me pasë alkohol. Ne të bëjnë ata dyqan për veti, jashtë të gjamis. E sot, sa e sa parime shkelen edhe ne heshtim. Pse se cili kalkulon kalkulimet e vete, po nëse flasë une, po veç une duhet me folë, po pse tjertë flasin, po mundëm me ndodhë kja. Para se më arë në gjamië, në dëllitëshë një të regim shumë interesant që ka ndodhë në kohën e muslimanëve të mëhershëm. Ishte kohën njëri për ulemave, Ibn Abi Dhiab, biri i babës ujku, që ashtu e ka pas emrin e. Edhe e ka po atë guvernatorin në qytetit me tesha gjata që i ka ngrejt zvaras për toke, i ka thonë, ke frikë Allahon shkutej teshat. Edhe i pushtetare ka marë e ka burgos. E ka arë një hoqë tjetër që e kom pak ma inteligent se ki hoqë i parë. Ka thonë, o guvernator, o pushtetar, ki tu i pa sa harami të boti, e kunja s'ka folë, e është marë për këtë punë në vogël. Për liroj e se s'ka bon e gabim të madhë me ti. Edhe neve shpeshen në qonë puna, neve hoxalarve, merimi me shumë punë të vogla, gjematit e njërit tjetrit, edhe ndoshta dikuj që merët me politik, a nuk i shohim ata që bëjnë haramet mëdhoja, edhe në përkambin, në më thonë, pasurinë e muslimanve të poplit, të vendit, të qytetit, e kështu me radhë. Pse se kanë herë bosh viktim, e shikimit nga një vrim e ngushtë edhe vogël. Edhe shef veç një pjesë shumë të vogël të këtë asaj skenet të madhe. Edhe t'ingelesh duke folë për një problem të vogël, haron, dhe më dhonë, edhe atë damin e madhë që botë, normalisht pas të haron edhe të mirën e madhe që mund vije nëse bohën do një ndryshim në atë pjesë. Pra, shëtoni e përdorë si armë, premtimin e rrenshëm, i mashtron me te, i dëmton gjithsesi me te, pse i bën ka vetja. Edhe në fund ata do të binden se kanë qenë dëshgënjim, të mashtrum, ama, atëre do tjetë, andaj thënë, hudbeja e iblisit në gjehenem, do këtë një fjalim iblisi, se a i vazhdon rejnat e tija, mashtrimet e tija. Këtë njëzit në gjehenem, këtë kanë më dretu ka ajit, o pis, o bërlok, o gjenemli, o shejtan, kshireve që anë abone, ku në asjele. E di që kamë që përgjigjeti, shumë e thjeshtë. Inna Allaha wa'ade, kum wa'ade, Allah u ka dhonë premtim dhe i ka qënë vend premtimet e vete. Edhe unë ju premtova, po nuk e qënë vend premtimet e mija, që ka që është muhabeti. E tash na të e ditë se premtimet e shejtanit janë boshe dhe janë gënjeshtra dhe janë mashtrime,
përsëri një pjesë e madhe e njerëzve bin kurth e këtyre premtimeve të rënshme. E nëse do të kthjellësh, po do të jetë vonë atëherë, sepse ka më po, ti pse mbesosh e muti, unë të rënjë tani mandat, edhe një mandat, edhe një mandat, edhe një mandat, edhe një mandat, edhe një... Ti, qka do të ta vizatu? Qka do të më? E tash, përderi sa ka kush beson, atëherë na do vazhdojmë me premtimet boshe, elektorale, e pastaj, kush jeton, e shef, po veç ka kaluë situatë. Andaj, gjithashtu në surën Nisa, Allahu i Madhëshëm e përmend këtë fakt, ajeti 119 dhe 120, thot, وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. Ai që shejtanin e merë për mik të vetin, përveç Allahut, ai ka humb me një humbje të qartë. E si bëhet kjo lidhje mes shejtanit edhe njerëzit? A ki po si bëhet njerëzit shok mes veti? Për shembull, dikan e lidh me dikan xhamia. Xhami takon edhe xhamia i ban ata. Diken e bën shok në shkollë. Diken e bën shok në mahall. Diken e bën shok në diskotek. Diken e bën shok, ki shku ti me vjetë, dhe i ka shku me vjetë, hop, u taku, qka ki ardhë ti? Lene me mësë vetë. A, ti ki ardhë. Pse edhe, ti ki ardhë? Edhe bën aleons bashkë me vjetë. Tjetëri, njonit i hecë, biznesi ki afrotërin me te. Bot shok me te, për interes, me përfitu diçka nga parët e tia, biznesi i tia, afsit e tia. Edhe qka ndodhë? Ndodhë që ajo miqësi që ndërtohet për interese materiale, është shumë vështirë më mbajt pa e ushqy me gënjeshtra, me premtime të rënshme. Kërsa ajo miqësi që është e sinqert, ati s'ka nevojë për premtime. Ati do më dhonë se cili kontribuan për ta kultivu atë miqësi. Askush nuk premton, ama se cili punon për ta mbush atë kacën e përbashkët të miqësisë. Se kanë thonë djetarët me harët, miqësia mes dy njerëzve i ngjanë dy njerëzve që e kanë një kacë sigurimi fondesh të përbashkët. Edhe nëse dojnë që raportet e tyre të janë shumë të begatshme, të fuqishme mes vete, ata se cili për tyre angazhohet maksimalisht për me mbush me fonde sa më të mëdha kacë për bashkët. Edhe sa më shumë që është kaca e mbushur me fonde, aq raportet janë më të begatshme, më të sinqerta, më të fuqishme. E nëse njëri i vetëm jep edhe fut fonden këtë kacë edhe tjetri merr, do thotë raportet fillojnë pak dobësohen, sepse fondi i mbledhur në kacë nuk është edhe po aq i madh, sepse vetëm një anë fut. Po para mendojnë se asë njëra anë nuk fut, asgjë në të kasë për bashkët, edhe se cili mundot me marë prej asaj që është akumulu, shka ndodhë? Prishen raportet edhe mardhënjet. Andaj, mardhënjet tona do të shkojnë të ufortu dhe të urit për deri sa të gjithë ne investojmë në këto mardhënje. Fatkecisht, bota materialiste sot i ka prishë edhe muslimanët, edhe besimtarët. Edhe fatkesisht, imi të e shpërbë lidhjen tonë si umet. E para, pa bo investime në këtë kasë për bashkët, e dyta duke e marë dha që kanë gjerë, e treta duke inskenu, admitësi jo reale. Dhe duke ngritë mosmarrveshjet tona personale nga niveli i mosmarrveshjeve personale në nivel të mosmarrveshjeve mbi parimet bazë të fesë. Ku veç përjashtimi njëri tjetrit është kriter edhe mas e duhur që përdoret në atë bisedë dhe debat. Dhe të gjitha masat të tjera janë shumë vogla të pakta që me te ti me automatizëm bie nga luani e islamit dhe trimi dhe heroi i sunetit.
sjetin në atje, po, është të ke pranua, të ulesh, të bisedosh me njerëzit që s'mendojnë se ti, çështjet e ndryshme mbi fenë. E tash, çka është ajo që ushqen, ose e mbush këtë kasë? Selami. Njeri tjetërit. Pyetja për halin njeri tjetërit. Për para gjithne e thëshim, vallave më ka marrë mali të janë i zonin filonit, pa aje është lartë në gurbet, e shumë shtrejnë telefoni, e së më pëthiri më janë i zonin. Kështu këtë kina thonë. E deshte Allahu me në nxerë sheshket gë njështar. Edhe tani, u përap interneti dhe rrjetet sociale, tash ke mundësi pa pare me folë me këtë. Ama apet s'po folë me atë që është në gurbet. Që djetë kishte pas marë mali shumë mja një zonin, po s'kishe mundësi sot pa pare e ki mja një zonin, po s'po do mja një zonin. E mi shkujt i letër vlau tënë që ti e shef, po kur e shef me njerëz, ndoshtë ai nuk ka guximin me të hap halën ti, mi thonë, o vla, si të kam, a je mirë. A më ki vla, a së më ki vla. A ki do një halë. Si të më kishë vla, kalëzo më halën tanë. Ose me bo dua, hiq, pa e ditaj. Me e bo një list të emrave në kokën tënde, gjithëherë që vendosë balin sejtë, me thonë, o Allah, filonin maruj, e kam dost, e du për hirë tënde. Jepi bereqet, jepi shnet, jepi. E masën e shka ndodhi këti, kriq as selam, as kelam, as dua, as hal, as dim, as dhurat, as kunisen. Vdic, edhe shkemi tukajt e vorët. Ej, në vdic me filoni, bese kom pa që 3 vjetë. Shkup, si ki pa 3 vjetë. Shkup, si ki dhonë selam 3 vjetë. Shkup, s'ka shku menja me bo dua për te. Shkup, se ki vizitu. Shkup, ta shpakon. Ej, lena aktrimin. Lena aktrimin. Palma. U bom në keci Big Brother Show, këtë aktora adhe. Sa është kjo sinceritet, sa është kjo normal? Nuk është jetë islame kja. Kur kemi zorë, në kujtohet se cilit, ki 100 në vinë me. Kur jemi në mirë, edhe dimi se tjerës që janë mirë si jemi ne, nuk në shkonë menja për këkan me vo dua. Ose, me bo mashëm se dua, ja me shku, me thonë, si të kam, a je mirë, a duhet nëjse. E, shpeshere në njëzit për rëthneve që kanë halë dhe telashe, ata një pjesë e madhe të edhe kanë mundësi edhe aftësi me e zgjidhë problemin edhe vetë. Ama ditë që ka me ndodhë, se cili, edhe pësa të bura e në pak, edhe asë i telefonota i vinë pak, ama se cili që ka me thirë në telefon dhe ka me thonë, si të kam, a du dhe qka, kur s'ka me të harfu? Ti si dhe kur gjonë, nuk harqove kur gjonë ti prej të mira që ka dhënë zotë, heqë. Veç i tha a duhet në esen, a duhet me të një mundi qka. Normalisht me e mira se kjo, edhe me e nërë se kjo është me shku, me morë zarfin edhe me thonë që qëto për halin tënë. Kjo është me e mirë, po edhe nëse si e i gatë që mja që u zarfin, me thonë, unë jam këtu shka duhet më ki mu. Mësëm kurse. Edhe e kur s'ka me të harru. Unë e thashë, normalisht s'mujmi me i harru në këto sjellje të rallat veçanta, sepse janë pak ata njerëz që e bëjnë kështu. Ama na, unë edhe ti, duhet me konë që ata. Duhet me konë që ata. Që e kemi galë një tjetin këtë formë, edhe i ofrohemi për ta shërbi, për ta ndihmu. Unë e kur flasë, kështu në kam parasysh edhe një inspirim djallëzor, shëjtlanor, që o, qëka i të forti tash, nasimit, a që me ndjelet, a i tanat mi adikone, plus të vendosëm shërbimin në ti. Plus, unë të lovë edhe në keq, a i si mungon ati asë një sent. Këtë kjo me të nalë prej njeteve të mira që duhet na me e ushqy shpirtin tonë me te. Ande kanë thonë ulemat për para, ka thonë njetet janë trektia e djetarve. Njetet
është biznesi dietarëve. Sa i vazhdimisht bën niyet me bë punë të mira. Vazhdimisht. Pinimi niyetëve gjatë ditës që i bën me bë punë të mira, 10 mi bësh çorse, 10 niyete i ka bë vepra, pin një e ka bën 10, në 70, 700, shumë fish pa kufish problemin, edhe i kanë met 990 niyete, 990 probleme. Ama kjo diçka më thon. Këtë më thonë zemrën tënde me mush me margaritar, me mush me diamanta. Se njeti i mirë nuk vjen vetë dhe tiju. Ajo është inspirim hynor. Është mshira Allahut që ta mush shpirtin me njetet mira. Se edhe kundërt ka plot, ka nërë në tunet, tak njoni e shprej një ide e thot me zonë. A ti thua, stakfirullah, sa keqë që të menuaj, sa më prapsh të menon ti. Valla që këtë shqitonin si këshku men. Si e ka dhënë atë Barcoletën me kryetarin e Egjiptit, për kam bistetu me Barcoletë, është mi po për me tregu këtë realitet. Se si martretohet besimtari. Shqitoni ka folë, ka dhënë kështu, kështu, kështu. A, ka thënë kërë që hecë kaldeune, si si martretohet si ndëshkohet në besim ta. Edhe i foli për shpinë vesht. Psh, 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 psh. I shetani dhëtë, i të kilaj e usni. Ki e frika lanë, ti shka e të menu, sa keqë po menu e gjithë të duton. Edhe shetani ja ka shku, të mu në keqë si me ndëshku besim ta në devoqëm. E ka njerës që janë djallëzorë që rritë është duke, stak firullah, ka tërtëve kjo e de, ka që mbrapsh, ka që keqë. Që rritë është, e dikush e inspiron atë mbrapshti. Edhe të kjo tjetëri, i pari, dikush e inspiron këtë mbarësi. Së është vetë vetiu me të ardhë një ideje e mirë, një mendime e mirë. Andaj, kanë thonë ulemat për para, se njetet e mira janë të rektia e ulemave, se veç të ulemat e sinqertë, normalisht e të devoqëm, vinë ideja të vazhdueshme të mira, dhe ata vazhdimisht mundohen me këto ideje të mira që kanë me shërby islamin dhe me ngritë lartë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tash, ishin të folë për mitësin, si ndodhë, për shemë, si ka mundësi njeri ju me ndodhë me u bo mik i shejtanit. Sa Allah që po thotë, ku shë merë shejtanin si mik, përveç Allahut, e lënë Allahun mas dore, mas shpine, edhe afrohet me shejtanin. Ai ka fitu një humbje të qartë. E kjo lidhje e njeri ju, kjo mitësi e njeri ju me shejtanin, qysh po kryohet, kështu, je i duhum, o ju me njëhim, shëtoni, i premton dhe i jep shpresa. Hajde ti me mu, hajde se une të marë edhe qesë në Gjermani. Për para ishte prej forave të disa djemve. Hajde se, i mirë ka i grumbull 10 veta, 50 veta, 100 veta në qeki. Edhe i mirë ka me veti, ka parët që ta është dëshme dhonë, 1.000 euro, 1.000 marka. 1, 2, 3, 50.000 marka, 100.000 marka, i bëj kaj, për njerëzve e Amerika. Edhe tash, u dha drejt, vetë që esni drejt jo, e dilin Gjermani. E i like vetë. Edhe ato e që në të polici. Kështu, tamam, dhe më forë shejtani. Dhe shejtani premton, që kanë Gjermani, unë e të qenë Gjermani. Paguje ti, ja i du mu premton, edhe u jep shpresa, kemi pasë Gjermani, kemi u knasë, i të shkosh atje, këtë problemet kemi i zgjidhë. Po flasë kemë abet para 20-30 viteve, në mund fillimin e ndryshimeve, tashmë normalisht kanë ndryshu këtë situatë. Po janë më abetet gjalla që njerëzit i din mirë, dhe më dhone dhe kanë më abetet shumë. Bile njën i pitynve, kishte pas me që shtu nudhë, më në ka marë e me mashtru, e kishte me të nudhë, asë në Qeki, asë Gjermani. E ishtë bo vetë masëne u drëfyës, kishtë njësë bo me bo biznisin vetë. E kishtë hangrë vetë, e tash normalisht qatë shkollë të shejtanit që e kishtë mësu, kishtë njësë edhe vetë me bo. Minë, ti që të hipë trenë, dhe ki treni drejtë të polisë qatë. Edhe këthej është i prapë, pashku në Gjermani, e ti ka marë parët edhe, sësës puna. Andaj, mitësia me të këqit, ndërtojtë në biparimin e premtimit të renshëm dhe dhenjes shpresave të kota. E kjo është strategji e shejtanit që në përmes sa strategjie, ai e ka e ushtron këtë pushtet që e ka sot në botë. Subhanallah,
nuk ka fenomen që ndodhë sot në botë, që nëse shikojmë nga kjo perspektiv, nuk në delë që ashtu. Plot momentet të përdiqme të jetës sonë, që bënë globalizme dhe bëjnë forcat e mëdha në botë, dhe të nisën nga kjo perspektiv. Ne premtojmë liri, ne premtojmë barazi, ne premtojmë zhvillim, ne premtojmë... Asnjë herë, ai nuk thotë, nuk e përdor asnjë fjalë që t'inglon keq në vesh. Ani pse punët e tia janë 1 milion herë më të qia, se shumë tjerë, ama fjalët i kanë të amla. Përshkrimin e gjërave kanë të amël. Emrat që i zgjedhin me i përshkru fenomenet i kanë aq joshëse, aq tërheqëse, që ti thuash, si ka mosi, kjo fjalë mu barazu me këtë. Ne sjellim liri, ne sjellim barazi dhe bum, granate i myt 5000 veta. Bum, lufta 10 vjetë, shkojnë me miliona njerës. Që kjo liri, drejtësi, barazi, zhvillim, përparim, ka pas 1.400.000 pem hurmash për shembull në rrethin Bagdadit janë shkrimë ato, s'ka me të kur gjon për asaj. Ka pas me miliona artefakte historike nga Mesopotamia e këndej, janë zhduk ato, ka pas me mija shufra ari, janë hup ato, ka pas me mija shkencëtar të fizikës, kimisë, medicinës, janë bytë ata. Këtë kjo në emën të? Emrat ku t'i lezësh janë perfekt fenomenal. Je i duhum, vë ju mennihim, u jep premtime, edhe u jep shpresa, mirë për shka? Vë ma je i duhum u shëjtanu illa gurura. Dhe këtë atë që ofronë shëjtanu janë mashtime. E tash, subhanallah, kur flasëm në kështu nëtë, dikush që ka me ndëgju këtë, edhe jo, gjithse si mundi me parashu kujtë e për mirë, për hoqë. E qka të ashtë me të besu tia? Në qka ofra? Ti edhe desin kër e jep me nervoz. Ti edhe kër fol, fol egrë. Edhe bërtet shumë. Edhe pisklon kanë herë, të e për. Ti qa ki ofru? Qka e të bo ti, që une me të besu ti, mas me besu shejtanit? Edhe është pytje me vend, edhe është dilje me vend. Edhe muslimanët fatkesisht sot, në vend se me i dhonë, jo premtime, po me i dhonë shembuj nga puna që e bënë, me i ofru, zgjidhje problemeve që i ka, me lanë një gjurë, nga cila dikush ka me përfitu, edhe na kimi nisë me dhonë premtime, boshë, edhe na i mi prekë, nga kjo form e veprimit djallëzor. Edhe del dikush për neve, fol. Edhe normalisht, edhe e folme është pun, edhe e folme është përgjësi, s'ka dyshim. Ama, krasë të folë, mes të mirë, të bukur, elekuente, na duhet bëjmë edhe pun, të cilat do të tregojnë vlerën reale tonën. Ai që ka bo këtë gjami, ajo, zonjë, që ka bo këtë gjami, ka pas fjalë gjithsesi na për tubimet edhe ndejat e veta që ka pas me femrat asaj kohe të perandrisë osmane, ka pas shumë mohabet. Gjithsesi ka qenë zonjë e rëndësishme. Ama përveç fjalëve ka pas edhe punë, të cilën punë e shohim na sot mas 500 vjetëve. E fjalët e mia nëse i ngon nesër dikush mas nesër, mas 10 vjetëve apo 20 apo 50. Edhe nuk shkojnë krahas fjalëve të mia asnjë punë konkrete si gjurmë. Çka kanë më thonë njerëzit? Po letë kon me fol atëherë. Letë kon me fol. Ama çka kalon më së vetë? Shumica e xhallarëve jemi fatkesisht të kësaj kategorie. Folim. Folim edhe tema të nxehta, kape neve që folin, janë më të guximshëm. Por kjo matet më një moment në fatë kufizum. Aje që ka mu matë në fatë matë gjërë, kanë me qenë veprat tona, gjurëm të tona që kemi mila. Për më smin gja, kësaj formët veprimit, je i duhum, voju menim, je premti me boshe, dhe je shpresat kota, na dhëtë me lanë vepra.
Na do të milon pas vetit diçka që kanë me na kujtue. Ashtu si që na i kujtojmë Imam Ebu Hanifen para 1200 viteve, Imam Ahmedin para 1200 viteve, Imam Malikun para 1250 viteve, Imam Shafiun para 1250 viteve. E, nuk është një vjetë dy, 1200 vjetë kanë shku. Edhe Allah bote e përmend dhe kujton edhe i shef edhe i lezon librat e tyre, paramendoni. Paramendoni nesër na vdesim s'na kujton kërkosh për kur dëgjon. Pse se jo vetëm fjalët, por edhe veprat tona. Andaj shpeshherë mendoj për vete e tham sa është e turpshme, edhe sa është e mjerueshme që këtë të mira me në dhënë Allahu dhe na me shku prej dunjas, pa lanë pun të mdoja pas vetës me të cilë të ta shërbim islami edhe muslimanët. E, gjithësësi duhet të bëjmë dallimin, që premtimet tona të janë të vërteta, shpresat tona të janë reale, edhe fjalët tona të mbështeten me fakte dhe argumente, gjatë fjalimit dhe me vepra që dëshmojnë sinqeritetin dhe vërtësinë tonë.